Do të shkojmë me kolegen, me gazetare në Gjermani, Nidela Hoxha. Nidela, mirëseerdhe dhe do donim që së bashku në jetë shqiptare të diskutonim pak atë impaktin që kanë këto lajme tek qytetarët gjermane, dhe pse jo, si një profesuese e shqiptarëve në Gjermani, për të na treguar sa ju shqetësojnë këto lajme. Po shija që në TikTok, vërtet, shteti ndoshta nuk ha panik, po në TikTok pash video që kishte një lloj alerti. Si ka ardhur mes qytetarëve? Po, atë është e vërtet. Në fakt, mediat sociale gëllojnë në lidhje me këto lajme. Nga ana tjetër, qeveria ka mbajtur një profil të ulët dhe diskret për të mos krijuar kaos. Për shembull, ne kemi vim nga dy vite pandemi, të cilat bashkë pastaj edhe me luftën e Ukrainës, që pati një lloj impakti në lidhje të paktën me ushqimet, njerëzit filluan të krijonin ndjesinë e kaosit dhe shkuan, dinin ushqime pafund, mbanin krijonin stoke. Pse kjo ndjesia ishte edhe tani? Jo, tani për momentin akoma nuk është, edhe pse nëpër rrjetet sociale ka gëlluar, duke qenë se qeveria është kujdesur që të mbajë një profil diskret në lidhje me këtë gjë. Mendoj që kjo gjë ka arritur të ruajë një çik balancë në lidhje me këtë gjë, që mos krijohet kaos. Që mos shkohet drejt kësaj, qartë. Po, që mos të shkojmë, siç kemi eksperiencë para dy viteve. Kështu që e para të këndvështrim, megjithatë, në faktun në Gjermani ka prezencë jashtëzakonshme të ushtrisë, gjë e cila nuk është parë në vitet më përpara. Dhe nga ana tjetër dhe informacionet dhe përrjetet sociale, kjo tregon që edhe vetë njerëzit kanë filluar të kenë një lloj vetë ndërgjegjësimi dhe kanë një lloj ankthi, le ta themi, kështu nëse mundën ta them. Prezencë më të madhe të ushtrisë ku, Nidela? Ka prezencë të ushtrisë nëpër rrugë, të paktën në qytetin im ka një aeroport të vogël ushtarak, i cili deri tani ka qenë vetëm për pista të vogla avionësh privat, dhe vetëm në këto 2 muaj të fundit ka patur 3-4 ulje të avionëve të mëdha ushtarak. Do më thëmë, dhe ka nga tjetër në radio, është, na kanë informuar në radio, e kam dëgjuar personalisht, po? Që po flitet për hapjen e bunkerve, njëri bunker që të paktën është qytetin e Zigenit, është për 800-1000 veta, a i po pastrohet, janë 2 ose 3 tunelet në dhaja, po 2 janë jashtë funksionit, njëri është duke u pastruar, për këtë ka patur një fond të madh nga qeveria, vetëm për qytetin ku unë jetojë, bëhet fjalë, janë informacionet që ti ka marrë nga media lokale, të cilat po bëjmë pastrimin e një bunkeri pra kryesor. Kjo gjë në fakt nuk është se na kalon shihet mirë, po nga ana tjetër ne po përpiqemi dhe ta shikojmë pak më me shqetësi. Ti vetë ke frikë, Nidela? Të them të drejtën, po. Them të drejtën, po. Megjithatë mundon ta shikoj dhe në formë tjetër gjeopolitike, domethënë që kjo mund të jetë një lloj mënyre për të marrë fonde, sepse qeveria gjermane dhe hegemonia e Gjermanisë në rang pan-europian dhe pan-botror kohët e fundit, duhet ta pranojmë që ka rënë me disa pikë. E kuptoj. Duket sikur është lëkundur autoriteti gjerman. Ndoshta kjo është një arsye më tepër për të forcuar ushtrinë, çfarë do të japte, do të jepte edhe në një pamje tjetër në arenën ndërkombëtare, autoritetit gjerman në botë. Megjithatë, duke qenë se kemi patur edhe një deklaratë nga përgjegjës të NATO-s, unë mendoj që nuk është për të mos u patur në vëmendje, po nga ana tjetër nuk është për të krijuar dhe panik. Pra duhet ta shikojmë se si e gjitha kjo do të vazhdojë. Na kanë dhënë një lloj afati, nëse mund ta them, nëse mund ta përkthejm kështu, nga 5-10 vitet e ardhshme. Çfarë do thotë që po na bën një lloj përgatitje psikoemocionale. Por mbetet për të mund të jetë thjesht lloj politike ndërkombëtare, por nga ana tjetër mund të jetë me të vërtetë një lloj konflikti i fortë i brendshëm, i cili po mundohen të na e servirin pak nga pak pra në mënyrë të përshkallëzuar. Do të shikojmë se çfarë do ndodhi, nuk është për të marrë me lehtësi, por nga ana tjetër dhe për dëm panik. Duhet të jemi gjithkohon korrent me lajmet, mendoj unë. Ky është mesazhi më i mirë që duhet të japim, në fakt që s'duhet flemas mbi Dafina, por nga ana tjetër as duhet të përhapim panik, sepse shpresojmë shumë që skenaret tilla të mos ndodhin. Nidela, ne të falenderojmë shumë që ishe me ne në këtë komunikim drejt për drejtë, për gjithë informacionin dhe mos ke frik, gjithçka do të bëhet mirë. Të përshëndesim, Nidela, faleminderit. Gjithmonë për këtë temë. Po do gjejmë tema tjera atëherë, jo me luftë, sepse me sot është dita e dashuruarve aty. Mirë, miq, me që jemi tek dita e dashuruarve, i ke marr lulet për sot? Po, i kemi marr, domethënë kaktus ishte lulja. Okej, përsyrën e keq, dashuri paçi, gjithmonë. Faleminderit, Nidela. Faleminderit, Nidela, të përshëndesim.